Se ti mund ta dish më mirë. Po shen fare? Ja. Mendimi jote. Ti e di tamam sepse. Edhe kur shefi femër të bukur, fare se terheqja. S'kam terheqja. Prandaj zgjedhja ajo. Nuk hyn tek smundja. Mhm. Ndjen, po se më bëj. Në fakt pak a shumë këtë do të bëj edhe unë. Se s'ju kam pa unë me brek të juve. Po unë se kam përgjë të dalë para të je, po. Ha, kurse pas ke problem të thotë që nge e bindur. Po. Nuk është debat, kjo mos po bëjmë debat. Diskutim. Po pa tjetër, kjo është pjesë e jetës. Si? Kam dashnorët e mi, unë që ma thonë 24 orë. Për lojnë e vetë dashnorët. Për ndjekësat e mi. Ku jeti? Më ka rritë minja. Dashnorët e ndjekësat. Dashnorët e ndjekësat. Të dy? Të dy? Ma e mira, më thonë. Ma e mira, po ma thonë sinqerisht, e si puna jote. Ose je kërë që va po fërë. Po s'ka në rrështë qërë e fare kërë mu. Qa keni bua mërë? Qa keni bua një mu këtita? S'ma keni marrë mirë, ja, fatë mirë. Që kur ikët ju e kërsova. Shumë. A do të zbusë pra? Të boj ato. A fjetë e vëllë në më fatë mirë. Dhe e sa këne më të kam. E kam kundër shtarë. Ti isha mërën po? Ti isha mërën po? Dhenë me të cëllë mosë. Në e bëdhe e të rapore. Jo, vetë vetën, vesh me egoizmin e vetë, bosko, në vërë më. Egoizm, po për vetën ti me jem të, se për që jem, për ty? No, për vetën jam, posle të thanë gjithë ditën, jam mëj mirë, jam... Mendova se ishim një, po... Një? Unë kam qajtë për ty, për zote nuk kam qajtë për ty, të betëm. Si me keshë? Kam qajtë. Pse? Kam dje si vla. Pa në, unë kam dje, po të i fërë me naftë, ka futët, i hikë. Ti dje si më pritë mu me pushë ndorë. Ti erdhe me pushë ndorë sot, mas nalot pikë më gjesit. Ti erdhe me pushë ndorë. Ha, ha, të ci, ha. E fillove dire e kësa erdhe, se se mojë me më gjesit që të e fiksë. Që të më fërë? Pse fillove dire e kësa erdhe? Ti më ti shok. Edhe mesazhin që do të kishë, po na është kam dhënë. Ti shok, më thoe dje. Ti shok, shok, ti shok, ti shok. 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 Shën mesazh, edhe thua fat mirë, po kam dal. Kam bë gabim, se na gjithë e dim që ti i jep ndosë se ke dal. Kam bë gabim. Apo më gjën, bro. Apo më gjën. Ti penduar këtu tani. Unë kam dyrë të hapur. Po mos ishe penduar, uat nuk vje këtu. Ka marrë si mysafirë me po të kure, minut, me dashë unë rri këtu, o fatë mirë. A, po, le me folë mëj. Me dashë unë rri. E di më rri, kanë nevoj për ty, shkemi se nësë ma pa ty, më gjatë ashtë. A, ka më si më gjutërin? Nuk e thashta, me theti. Po ta themë unë, bro, që, ta një problemi. A, po, më le me folë. Folë, folë. Me që po folë për shëshni, me sohë që kishë që du të kishë thanë, fatë mirë po, mos ma gabim me dalë, për krahin të ime e ke, hec për para. Se ti e ke di që shërë që dhimi, ka mu kërë mishtu. Jo më thanë mu, shefe vetë, kuptoj vetë, nuk ja vlenë. Në ras parë, ti e di si dola unë. Kanë qenë ditët e para që ka qenë... Okej, dole, po kur dole ti e të prove prapë ma shumë. Ako masarimi, nërbat, inati, kanë qenë shumë gjëra. Suat, e të prove ma shumë. Ama unë këshillën ti me të dhash. Shtash se të ka hiki noti. Këshillën ti me të dhash. Dakor, pro. Edhe ndihet e këshillë që të kam dhonë. Dakor, pro. Atë ka hiki noti, shtar. Atë ka hiki. Pse vjen prapë thot njëjtë gjona, kur të ka hiki noti. Po sa herë të më thaj? Mendoj, më ti unë nuk i haj fjalët e mia, fat mirë, unë i mendoj. Po unë po flas për ty, nëse ka ndonjë se po flas për ty. Unë ty si shok, prisja mikpritje nga ty. Ora ke marr mikpritje më thua sa. Kishim një kampa, ti e di si sa të lidhur ishim tu. Thoshe, hajde hajm bar Suada, po të kishim me marak. Unë pash nga ty vetëm ftofje. Ftofje. Egoizëm, egoist je ti. Jo, nuk kam egoizëm. E meriton. Çfarë kam bë? E meriton, ke bën gabime. Çfarë kam bë? Ke bën gabime. Çka marr 20 euro për ty edhe kur dola? Atë më dhe 20 euro se i kam shatë. Jo, nuk kam nevojë. Po mos thuaj që s'kam menduar.